pretty baby. Living on a making out. Do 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 do. Boom boom. Regula, mislim, pa më shkoni dytë nerva. Du mi au bu dyve bajat, po më duket. Rirat, më shlje, alëshe bre, qëfar... Këmë jollë shumë me, asme nopën e, këmë jollë... Po jollë shumërë t'ja jemi u me rrimë, qka kiti. Këmë jollë shumë me, asme nopën e, ma shumë... Po hiqë mëri jollë shumërë, qka të ndetë bënaj le t'lo... Po bënaj, qka po dëmë po bënë, së një anali... Kur po fort, t'ja i po fort, kur po fort, t'ja i po fort, ku më tranut.